Kjo histori e vërtet që do të dëgjojmë tani të rënqeth. Nuk është një histori e zakonshme që dëgjohet shpesh, por dhimbja që ajo përcjell dhe kryesisht tek nënat me fëmijë, por jo vetëm, është e madhe. Një grua australiane që kaloi 2 dekada në burg pasi u dënuar për vrasjen e 4 fëmijëve të saj, u fal dhe u lirua nga burgu, pasi një hetim zbuloi se kishte dyshime të arsyeshme, sa ajo nuk ishte përgjegjëse për vdekjen e fëmijëve. Kathleen Folbig ka pretenduar pavajsinë që kur u akuzua për vrasjen e fëmijëve të saj, të cilët vdiqën të gjithë në moshë të re, nga fundi i viteve 1980 dhe fundi i viteve 1990. Gjyqi i saj në vitin 2003 u përqendrua në shënimet e saj në ditar, në të cilat Folbig, tani në të 50-tat, shkruante se kishte dështuar si nën, si grua. Prokurorët argumentuan se vdekja e 4 fëmijëve të vegjël Ravazi nuk mund të ishte rastësi tragjike, dhe ajo u kritikua në media. Një juri e dënoi atë për mbytje të fëmijëve deri në vdekje, dhe ajo u dënua fillimisht me 40 vite burg, që u paksua 3 dekada në apel. Vitet të fundit u ngritën dyshime për çështjen me shfaqjen e shkencës së re. Prokurori i përgjithshëm Wellsit të Rijugor, Michael Daly, tha në një konferencë për shtyp se ai kishte rekomanduar që guvernatori i shtetit të falte Folbig dhe ajo të liroi më njëherë. Ai u njoftua ndërsa raporti i një hetimi për dënimin e saj po përmbyllej. Daly tha se mori një memorandum nga Thomas Bathurst, një ish gjyqtar i lartë që drejtoi hetimin, duke deklaruar se kishte dyshim të arsyeshëm për secilën nga veprat e supozuara. Në vitin 2021, vjetra shkencëtar, duke përfshirë 2 laureat Nobel, nënshkruan një peticion duke kërkuar guvernatorit të Wellsit që të falte Folbig, duke argumentuar se ajo ishte burgosur gabimisht dhe se gjenetika mund të ketë shkaktuar vdekjet. Shkencëtarët e gjenetikës gjetën mutacione të rralla në ADN-në e Folbig dhe vajzave të saj që mund të shkaktojnë vdekje të papritur në foshnjëri dhe fëmijëri, dhe variantet të tjera të gjetura në ADN-në e djemve të saj kanë qenë gjithashtu të lidhura me vdekje tek fëmijët e vegjël. Dallimi midis sot dhe asaj që ka ndodhur në të kaluarën është se provat e reja kanë dalë në dritë, tha Daly, një antar i Partisë Laboriste të Qendrës së Majtë. Jam i lehtësuar që Kathleen Folbig i është dhënë një falje pakushtëzuar dhe se shkenca është dëgjuar, tha presidenti i Akademisë Australiane të Shkencave, i cili këshilloi hetimin e Bathurst. Akademia shtoi në një deklaratë se dëshironte të punonte në zyrën e Daly për të zbatuar një sistem ligjor më të ndjeshëm ndaj shkencës, në mënyrë që një gabim i drejtësisë i kësaj shkalle të mos përsëritet kurrë. Ndërsa falja do të thotë se Folbig nuk do duhet të vuajë pjesën e mbetur të dënimit të saj, ajo nuk e liron atë nga dënimet penale. Një gjykatë penale a apelit do duhet të rrëzojë këto dënime, tha Daly, duke shtuar se një apel i suksesshëm do të krijonte një rrugë për Folbig për të filluar një proces civil kundër shtetit për kompensim. Përfaqësuesit për Folbig nuk ju përgjigjen me njëherë kërkesave për koment në lidhje me faktin se ajo kishte në plan të ngrej padi kundër qeverisë për paraburgimin e saj prej 2 dekadash. Ndërkohë i pyetur për përgjigjen e tij ndaj njerëzve që mund të mos besojnë në pafajsinë e Folbigut, Daly tha: "Kemi 4 fëmijë të vegjël që kanë vdekur. Ne kemi një burrë dhe një grua që humbën njëri tjetrin, një grua që kaloi 20 vite në burg dhe një familje që nuk pati kurrë një mundësi. Nuk do të ishte njerëz nëse nuk do të ndiejë diçka për këtë," tha ai.